Fakt është që do të kemi ndryshime politike. Me një koalicion, kombinime do të shkojmë në ditët në vijim, duke qenë se, si e thate dhe ju, kapi pyetje shumë të mëdha. Ajo që na intereson është qëndrimi që do të ketë qeveria mbasi të krijohet kundrejt Kosovës. Nuk e di. Shiko, unë nuk jam analist politik, po me gjithë atë unë kam qenë një frimarje të thellë. Po, sepse gjatë kohë gjatë luftës së Kosovës isha konsul i Spanjës në Tiranë në vitet 97-2000 dhe kam marrë pjesë shumë në diskutimet që është bërë njëjo në Kosovës. Unë mendoj që personalisht tani po flas si mendimin personal, Spanja duhet të ndryshojë qëndrim me çështën e Kosovës, po duhet që shqiptarët dhe shqiptarët e Kosovës të krijojnë lobby për të ndryshuar këtë qëndrim. Po problemi në Spanjë nuk është Kosova. Problemi në Spanjë është Katalunja. Dhe pse në qofë se do të kifje që është e Kosova, dhe tërë do të kishim problemet në Katalunjë, më mbajt më në një takim që kemi pasur me disë premisit Aznar. Kryon president dhe Idir Metës, që ishtë atere dhe kër Idir Meta i kërkon Aznarit, që të një këtë unë kam qenë prezent, kemi qenë të tre vetë në të takim, i të Aznarit të unë s'kam asin gjë me Kosovën, i të për kam një problem të brëndshëm që është Katalunjë. Dhe kjo mua më kryon problemet tjera, dhe kjo është paka shumë koncepti ose filozofia e Spanjës ndaj Kosovës. A ka, le themi, sinjali në horizont se diçka e tillë mund të ndryshoj? E shpresojmë, unë do të, si shqiptar, do të dëshiroj me gjithë qenë, po me gjitha do të bëjë shumë pedagogji, dhe si të mund të bëjë shumë pedagogji nga Ministria e Jashtme Shqiptare, që mund të kryoj një lobby në favor dhe interesave të Kosovës në Spanjë, që të bëhet kjo njohur, por hë për hër e shikoj të vështirë. Ju tha, do duhet edhe pak lobim, po a do të mjaftonte vetëm diçka e tillë? E është një gjë për të diskutuar, nuk jam kohë që jam larguar nga kjo fushë diplomacisë edhe që në vitin 2000, po që duhet luftuar për këtë gjë, duhet luftuar me shumë vizion, me shumë dashuri dhe sidomos mos harrojmë një gjë, krijojmë lobby, sepse në të gjitha vendet dhe në vendet e Europës e rëndësishme të krijosh lobby me njerëz të cilët kanë influencë në vendimet e marrjes qeverisë dhe kjo ndoshta në të ardhmen mund ta ndryshojë. Po cilat kanë qenë qëndrimet e mëparshme të Partisë Popullore në lidhje me këtë çështje? Në lidhje me këtë çështje, edhe Partia Popullore dhe Partia Socialiste kanë mbajtur një qëndrim, unë fola për Aznarin, që ishte kryeministri i Partisë Popullore Spanjolle dhe kryetari i partisë, po dhe qeveria aktuale spanjolle me gjithë dashamirësinë që ka pasur kryeministri Sanchez bëri vizitën në Shqipëri para disa muajsh, qëndrimi i tij nuk ka lëvizur qëndrimi shtetëror nga njëoja e Kosovës. Qartë, pra nuk është se mund të presim dhe themi ndryshime për sa i përket kësaj çështje, duket se Katalunja mbetet sërish një gur i cili nuk mund të kalohet apo jo. Po, edhe unë shumë mendoj për hë, megjithatë duhet luftuar. Qartë, zonë sot duron. Po. Asnjë nuk të jep një dhuratë, duhet ta luftosh për ta marrë atë dhuratë, ta meritosh atë dhuratë. Po, në fakt doja t'ju pyesja, si mund krijohet ky lobim, si mund të jetë ai imponues, si mund të jetë, le të themi, aq i fortë sa të ketë impakt qoftë edhe në qëndrimet politike atje. Me instrumente diplomatike. Nuk ka ekzistuar kur një lobim i tillë, ndoshta nuk ka qenë në forcën e durë. Nuk ka qenë me forcën e durë, kjo do të ishte shpreha.